me Soni, je finalistja e tretë e këtij edicioni. Sfidat kanë qenë gjithmonë një dobësi e jotja dhe unë mbaj mend edhe kur je bërë pjesë e këtij formati dhe ke vendosur që të ishe pjesë e Ferma VIP, ke dashur shumë që të ketë sfida të forta dhe me sa duket këtë dëshirë tënden ta shpërbleu në një farë mënyre universi, dha një sfidë të fortë dhe të nxori fituese. Jam shumë e lumtur edhe ju falenderoj shumë. Arbana, është një eksperiencë e paparë që nuk e kisha imagjinuar asnjëherë në jetën time që do e përjetoja. Jam, ndihem me fat që jam pjesë e këtij kasti, ndihem me fat që më keni përzgjedhur dhe më me shumë fat ndihem që unë kam një publik të jashtëzakonshëm prej më shumë se dy dekadave që më mbështet fort edhe me fanatizëm. Shumë dashuri për të gjithë juve. Faleminderit shumë nga zemra. Urime, Son. Faleminderit shumë.